emocionalisht. Ndoshta nuk është gjë e mirë, por që kështu ndodh me të gjithë libra që bëj, lidhem emocionalisht dhe kjo është ajo pjesa që më konsumon dhe nuk flas dot pasi libri përfundon. Megjithatë, nëse unë do të thosha që një letër që të duket. Jo, nuk dua të veçoj një letër, por do doja për shembull të thosha që nëse lexuesi, ky është një target group i vogël lexuesish që mund ta marrë në dorë këtë libër, por brenda kësaj audiencë do thosha që nëse dikush do t'i pëlqente për shembull historia e midis Ernesto Liqit, Martin Camaj dhe Hashi Pipës do kapte ato bashkohore që mbledhin letrat e kuzije në gojë Ernesto Liqi, Pipa e Camaj. Ose nëse bëhet fjalë për Ismail Kadaren, ose nëse bëhet fjalë për Kadaren? Po, sigurisht, po. Ka dhe recenza të tëra, domethënë për veprat e Kadarenës që botohen në anglisht. Dhe mendimet të paktën për 90-ën kur fillojnë ndryshimet, pozicionin që mban Kadareja si interpretator. Për largimin e Kadarenës. Po. Ose për shembull, nëse një lexues apo një studiues ka dëshirë që të kapi të themi çështjet e 90-s më mbrapa, më fare një mund t'i gjej, pra renditja kohore është ajo që është orientuese. Kurse për të thosha për atë që kam më lidh mua personalisht me librin, është ai momenti që jeta e përditshme fuqizon ose sublimon atë momentin që del tek vepra letrare apo te vepra kritike apo tek mendimi politik, pra ato gjëra që ata këmbejnë, për shembull mund të kenë vështirësi ekonomike si mund të ndikojnë këto tek vepra e tyre, po. Për shembull problemet që ka pasur me botusin gjerman dhe Cama i futet si ndërmjetës për Pipën që të botoj veprat e veta ke mos na zbulon më shumë, mos na zbulon më shumë, na ruaj disa kuriozitete.